Sa herë që aplikacionet updatohen, duket sikur rrisin edhe mallësinë e memorisë që zën në smartphone-in tonë. Dhe kjo në fakt është shumë e vërtetë. Sipas një raporti i cili ka grumbulluar statistika dhe të dhëna që nga 2016-ta, ka vënë re që disa aplikacione të cilat janë ndoshta më të rëndësishme apo ato që ne përdorim më shumë, kanë patur një rritje prej minimalisht 2 herë më shumë në mallësi apo në memorë që ato zën në smartphone. Dhe 10 aplikacionet që kanë patur këtë rritje janë YouTube, Gmail, Google Maps, Instagram, Snapchat, TikTok, Zoom, Facebook, Messenger dhe gjithashtu Amazon. Për të bërë një mesatare, çdo aplikacion është rritur me të paktën 200% më shumë, por ka nga ato aplikacione që janë rritur me më shumë memore dhe disa të tjera që ndoshta kanë patur një rritje më të ulët. I pari në listë që kryeson dhe ka patur rritjen më të madhe në memorie është Gmail, i cili nga 2016 e krahasuar me tani në 2021-shën, është rritur me 19 herë më shumë. Ndërkohë Instagram dhe Snapchat me 6 herë më shumë nga 2016-ta dhe i fundit që ka patur rritjen më të ulët është Facebook, i cili aktualisht mendoj që është diku tek 82 MB. Kjo do të thotë që ndoshta duke parë të ecurinë e këtyre aplikacioneve se sa herë pas here mbas çdo update-i rriten, me shumë mundësi në një të ardhmë të afërt një smartphone me një memorie prej 32 GB ndoshta nuk do të jetë më e mjaftueshme. Dhe kjo është arsye pse ndoshta iPhone 13 do të ketë një opsion, do të ketë një memorie të brendshme prej 1 TB.